Vend stacioni i aventurierve. Vend stacioni i kokërkrisurve, i kurajozve, i guximtarve, apo sido që mund ta quajmë, është pikërisht ky vend në të cilin ndodhemi. Çuditërisht, jo të gjitha çudit ndodhin apo gjenden në zona të populluara. Gjërat jo të zakonshme ekzistojnë edhe në sfondin e madh të një fushe të lëndjer, ku fishkëllimet e automjeteve që nxitojnë krijojnë kolonën zanore kryesore, duke mbytur atë të ndonjë shpendi që vërtitet rreth zbrazëtirës. Për saktësi të dhënash, ndodhemi në minus 2 km para mbërritjes në qytetin e Bajzës, pjesë e rrethit Malësi e Madhe. Liçeni i Shkodrës ndodhet shumë afër. Por kësaj radhe vëmendja jonë nuk do të përqendrohet në këto të dhëna. Asfalt, fush, bunker. Këta të fundit me shumicë në të gjithë Shqipërinë, duke se këtu kanë ruajtur formën e tyre, e kjo për shkak të fortësisë apo madhësisë. Të pathyeshëm nga dora e qenies njerëzore, konstatim ky nxjerr pa mundim dhe pa llogaritje. Por kjo mënyrë të gjykuarit shkallmohet nga një rast unikal, një krijim origjinal, prodhuar nga një mendje njerëzore. Shikoni këtë tabel që të çon pikërisht këtu. Surpriza nuk ka perde. Emri i saj është shumë i dukshëm dhe tundues. Për çudi nuk është një shaka si shkrimet e tjera në sfonde të dukshme me të cilat ndeshesh kudo. Mënyra e të shkruarit është bërë me art dhe me kujdesin më të madh. Numri i celularit të ekspozuar shton elementet e sigurisë. Pra, tatuazh. Lexohet mbi bunker që do të thotë se brenda këtij betoni simpatik ekziston pikërisht ajo që po e mendon edhe ti në këto momente. Nëse do e quash lajfitje, shiko këtë makinë. Këta dy të rinj që zbresin dhe i drejtohen bunkerit. Pa fjalë të tepërta, në këtë bunker, ku në rrumullaksin e ti të bardhë shkruhet tatuazh, bëhen të tilla. Nuk jemi Kristofor Kolombët e këtij vendi, pasi me qindra janë ata që në hapësirën e kësaj fushe, jo larg rrugës nacionale që të çon në doganën e Hanit të Hotit, e kanë pikasur me një herë. Disa e kanë marrë për shaka, disa të tjerë, më kurështarët, e kanë parë nga afër. Ndërsa të gjithë vendalinjt, rreth e rrotull, njohin jo vetëm pronësin, por gjithë jetën personale të autorit. Keqi është pseudonimi i tij që në vogli. Ka në dorë ndoshta skicën e mbi një mit, të një tatuazhi që do ta bëj pas pak. Ndërsa i vazhdon të punoj, njohja me ambientin e tjetërsuar të një bunkeri provokon gjithë ndjesitë, habin e këshërin. Një lloj arti mjaft i realizuar që të largon frikën e pakuptimit,
me një buzëqeshje të fshehur për atë çka mendoje para se të hyje dhe të shton entuziazmin, që t'u dha mundësi të shikoje edhe këtë çudi, këtë krijim kaq original. Është shfrytzuar çdo pjesë e këtij bunkeri për të realizuar një vizatim të veçantë. Edhe pse ndihesh pak konfuz për t'i kuptuar, duken mjaft interesante, pasi mund të konsiderohen si piktura të mirëfillta. Këtu ka më tepër është një djallë, është gjysë njëri, gjysë robot. Masaneja aty është një ushtari i veshur në hekur me një kalë. Tu arë për këtë krajt knena. Kjo është të dalë si për këtë djalli, është e bama më tepër nga ona e fesë, nga ona e teknologjisë, zhvillimi tepër që ka teknologjia. E fjallë kjo këqyrë si pushtim që dhe me bo djalli tek e vjetra. Masë nëna kjo është dy luftim me djallin, nuk dënë të përmjëllon me deeper trade, si thotë, shqip me me të smanë ena, nga ona e zhvillimit, a kuptën, a është me thamë mjaft të zhvillimi i teknologjisë, a kuptën, dhe në përme këthyë për sërija i dë vjetërin, jo me lënë me avancua zhvillimi i teknologjisë, pra është se njëzit ma tepër dhe të besojnë se që shojnë me së, jo se që flasin tjetë, se që është folë ma përparën. Kja është punim, a punim ma tepër punim gurit, punim i lashti, është punim i nejtë, nuk lëviza jam i fjallë, aty ka drejtë, që do me pushun ta me fjallë, dhe punim i milimangash. A është më te për rruga e vdekjes, mune me pa aty, mune ka ka dalë, motori ka dalë sipër, ka nalën se të kam atina, me fjallë a i ka nalë aty, po a i nuk mune me vazhdu më nena. A është funi rrugës, nuk ke më nena me shku, dhe në pozicion që ka shku a i. Unë është me pajë të këshirë kënena që ka me shku manena, me fjallë, aty ka që ka nalaj, asë mund të vazhdojnë manena. Atë të në mëgjinata ma tepër. Tatuajët të punuara në kupolën e kaltër të një bunkeri. Pas i shuan befasin që të kryon këj vënd unikal, me njëherë të kryojt për shtypja se kemi të bëjmë me një ambient të mirë fillë ku bëhen tatuajët. Po erdi majtë më thjeshtë për shajtë, ka që i tokoj në vend tonë këtë bunkerë, me nëmë me shuzu për një diqa. Qa ka bërë me ta, bërë po bërë një diqa për tatuajë, vidje dora, me punua artë edhe, me nëmë me shuzu. Objekt, a kanë fiksë për këtë gjallë. Gjithë hapsira e brendshme e bunkerit është të shfrytzuar në maksimum si pas një projekti të mirë menduar më parë. Në hyrje, pas një mirëseardhje në anglisht, ka një ndarje të hapësirës. Në krahët e një kukulle UFO, realizuar me gurë e hekur, lidhen dy zinxhirë që ndajnë vendin ku bëhet tatuazhi me vendin ku qëndrojnë klientët. Për këtë të fundit janë vënë në dispozicion dy tavolina të mbushura me katalog e më poshtë dy stola. Afër qendrës së zjarrit të bunkerit është vendosur një shtratë dhe pak më poshti, tavolina e punës, mjetet, bojrat, një fotografi, dosjet me skica e të tjerë. Në bunker tatuazh ose anasiltas, shërben të gjitha pijet freskuese e me gjitha të duhet theksuar, se këtu brënda temperaturat në muajt e nxehtë të verës varion 25 deri 28 gradë Celsius, pavarësisht se jashtë fusha vazhdojnë të digjet nga temperaturat e larta. Ka shërbyrë ky vend si një referim për të apasionuarit e tatuazheve, qofshin këta shqiptar apo të huaj. Vendi dhe mjetet në bunker shumë herë kanë qenë bindëse që tatuazhet e përhershme të ngulitën një herë për gjithmonë në sipërfaqet e tendosura apo dhe normale të trupave të klientëve. Gjithçka ka nisur 2 vjet më parë, atëherë kur pamja e bunkerit nuk kishte marrë formën përfundimtare. Krimi i klientelës nisi nga shoqëria që e njihnin nga afër keqin. Emri i tij i vërtet është Pierin Gjekaj, 42 vjeç, vendlindja Bajs.
Personaliteti i tij interpretohet në mënyra të ndryshme, disi kontradiktore mes atyre që e njohin nga afër dhe atyre që mjaftohen nga aparenca. I përfshirë në vorbullën e jetës, pjesëmarrës në të mirën dhe të keqen e saj, keqi ka ndjerë dhe shijuar gëzimi dhe fatkeqësin. As që e do imazhin e një të pafajshmi, thjesht i njeh mirë njerëzit. Ka lindur në Bajzë në mars të vitit 1965, ka 3 vëllezër dhe 3 motra. Arsimin 8 vjeçar dhe 2 vjet në të mesmen i kreu në Pietërshan. Në moshën 18 vjeçare largohet në ish Jugoslavi. Ishte viti 1983, kohë kur emigroi për herë të parë. Në Beograd u paraqit pranë ambasadës amerikane si i përndjekur politik, ku dhe qëndroi për 7 muaj. Më pas u vendos në Amerikë. Pa hyrë në ollësi, por duke e përfshirë gjithkohën e qëndrimit atje në pak fjalë, si te e të vështirë, për shkak të mosnjohjes së vendit, njerëzve, gjuhës, vështirësive ekonomike e të tjerë. Amerika vendi i ëndërruar për shumë emigrantë, për keqen u bë vendi ferit. Në këtë ferë ai do të mësonte të bënte edhe tatuazhin e parë. Ishte viti 1987. Do të shtatë, tetë, më dinë që më të kemë punë në një tatuazh. Në Amerikë. Po kena punu, na kena bane një gjakë shumë kushtet të shtira, po maqë, sa kena pas punë si. Po se e thonë kushtet të shtira, ku po? Pa, kushtet të shtira mund të kënë ku do. Kënë jashtë, mund është me kënë edhe në Burg. A ku pëtë, në Burg, pa ka shumë në Burg, kena mësu me bane. Normal. Pa. A të kam mësu, për me punu në tatuazhe. Ju keni qëndruar në Burg? Kene i pak. Për shfarë në syrë? Kena, ne, shumë vilë si të cilët jetët du të me... Ka herë bjenë burë për vetin, ka herë për tjertë. Po... Du të me bale, që më thanë, dhe shi... Kena, ne, në burë, kena... Në burë e kam pësu këtë gja, të të vazhë. Qëfarë dhe në i keni bojtër? Për se kom? Kena bojtër, ba, e ki kena bojtër, më thanë drejtër. Kena bojtër, në në vjetë një shi, kem bojtër. Gjatë qëndrimit në Burg, atyre mësua të bëni tatuazh? Po, atyre kena mësua. Kush të kësoj kompletisht? Po, ja, këta... Së më ka pësu kush, asë njëri, përsh... Të pa një anë në tjetër në ama. Po, bëja hi e bëja lënë. Atë, dore në vitë për me ba piktura dhe... Unë kam punu më atë e për në vetin, në tërpë temën, më kam punu në kam tjetër. Në hapsirën dhe kozgjatjen e vuajtjes së dënimit prej 9 vjetësh, gjë që keqi nuk e mohon, por as nuk do ta kujtoj. Mësimi i tatuazheve nuk erdhi pas një kursi të bërë. Mjeshtëria u përsoll mes të dënuarve duke u ushtruar me mjete primitive, ku si objekt u bën trupat e tyre. Fillimisht në krah, e më pas në pjesë të tjera të trupit. Nuk e mëj menë, së rëzysh që se mëj, janë bërë shumë të tuar, nuk e di. Me qëfar mjetë është punoj atje? Pa, normalisht me mjetë primitive, se së... Do me thëmë qëfar? Vashtë të jashlish për punon në burë, nuk mund është. Për cilët mjetë e këni fjallë, mjetë shumë kurios të atje? Qëfar mjetë është? Për vajtë është që se... Me mjetë është që primitive janë ato... Ban me dhe dhe i veglesh. Me ujtë me i ban me i fokusinu, me ban... I diqa që me ban i tatuash. Të shetë a janë... Diqa që a i dënko me të shpjegu të si, por me i fjallë... Ja, jemi kurios, që se si të atim, se si prodhoj një vegl në Burg dhe ku i gjenit boja? Boja ban, ka mënyrë që i banet, boja nuk është të mirë, normalisht që i punën në ban një ven me të kushtë, por... Prap, mirë është kalohet ma, me bëhet dhe qa, dhe në vëshajt me kalu më tepër me kalu kohen, se nuk janë tatuazhet kategorisë parë të dytë, atë në vitin cilësi tjetër ajo. Kanë, më tepër kom pa tatuazhe kombëtare,
nga ana e kombit tonë, nuk kam bo tatuazhe di kombit tjetër o diqa tjetër. Unë ka qep kenë një migrim, Burga e Majc. Kena bo e diqa qipishtat ma tepër kombit shqiptarë. Pas vojtje së dënimit keqe kthehet në Shqipëri. Krijon familje dhe ka dy fëmijë, vajzë dhe djalë. Në këtë fotografi është me të birin. Ardhja në Shqipëri u shoqërua me dilemën e të jetuarit përmes një pune që do të sillte të ardhurën normale. Sado që zona e vajzës mund të quhet edhe emancipuar, duhej kurajo e madhe për të ushtruar pasionin. Gjithashtu, nëse do të konsiderojë një biznes, kërkonte edhe një investim jo të vogël. Atë më fol pak për kthimin në Shqipëri. Me njerë u morët me tatuazhe, apo kishit një periudhë? Po jo, jo. Si qëfar morë të ishte bëni? Jo, nuk jam marrë ma të gjamë, të në drejten. Pavarësisht se e kam di se që mune me ba, e kam marrë përësirë se mi aftë, me ba të gjamë, por edhe si lani ma zdojë. Nështë ajo po hi një punë dikunë, një diqa tjetër edhe hajtë ma. Për dhe nësë me hi me ba një këtë gjamë. Po me nëshme një dojë profesionin që po ti ishe në Tiranë, do ishte mëse normale. Konkretisht po meresh me këtë gjë në vajzë. Si e ndjen në atmosferë e të rrotë? Jo, unë për vetë jam shumë i knasë njërë që jam këtu në bajzë, më marë me këtë gjë në bajzë. Jo, unë e otesh pas po si me shku në Tiranë, atë kënë titë në punu, këtë bëtë të tatuazhë, unë si jam i knasë, unë i tu jam i knasë në vendë tëmë. Më bëtë pak për etatë që jam e fëmijë, sa transition në fëmijë? Normal, fëmija janë shumë transition për çdo njeri. Doja, si li këtër profesion që ke atyre? Mbuaret, ka mundësi, do shta. Bërja një tatuazhi, një kompleks apo një kënaqësi për shumë njerëz. Disa lërmohen, disa lëkunden, të tjerë nuk mjaftohen me një tatuazh të vetëm. Si alarmohen? Alarmohen, qëfar po bënë, që të duhet e gjë? Pse kanë ka shprit nga tatuazhe disa njerës? Bajat se... Po se provove ti... Nuk din gjë që është ta e gjë, po provove pra lyp ma te për akme, nuk që më thënë unë ashtë... Janë tipe njëzish, por... Që di unë, një personit që unë kam bo tatuazhe të aje, ka pas shumë lejmi në është ta, edhe mund të këtë thënë që unë zbëjmë atë tatuazh, kur? Unë së di, mund të më kënë shku një javë, kërë më rapën të apë, duhet bëhë të tatuazh. Është interesante historia tatuazheve, por më shumë se interesante është misterioze, pasi shpeshherë nuk është kuptuar kodi që mbartin me vete. Ato kanë ekzistuar që në lashtësi dhe hynin në artet më të bukura. Si praktik i përket periudhës së neolitit dhe përdori gjerësisht në zonën e Euroazis. Famë në këtë drejtim, kanë edhe Aziatikët, kryesisht Japonezët e Kinezët. Por traka si pjesët qytetërimit Pelasgo Ilir, janë ismëtarët ose kryuesit e kësaj kulture. Bërja një tatuazhi në një këndvështrim është çështje shijesh. Të shumt janë ata që e pëlqejnë, por jo të gjithë e praktikojnë. Ke menduar ndonjëherë të bësh tatuazh? Po, disa herë. Kam shumë qejf bile ta bëj tatuazh. E ke menduar disa herë, po pse s'e ke bër, pse ka zgjatur? Nuk ka se si thon, ka se pe kos ka pas këtu.
Atëherë. Edhe çik frikë kam. Se ke frikë? Unë do të bëj. Mendon që do vendosh apo ka dhimbje? Normalisht se kur vendos një me bëhet tatuazh, duhet të jetë i sigurt për atë çfarë bën. Edhe dhimbje do të ketë. Çfarë dhimbje do të bëj atë tatuazhin? Me çfarë masë që kishte tatuazhi? Do shta një emër të veçantë të ndorë. Figurat e mdajet, bëqenjë? Jo, jo, jo. Ato i janë rrëzë? Jo, jo, jo. Jo, krejt egzizirume, po një vogët bugur të thjeshtë. No shta. Tatuazhin mund të bësh nëse e ke dëshirë. Nëse ka një domethënie për ty, është ky një mendim i një të riu. I bashkangjitim edhe të tjerë. Për një person në kërkim, tatuazhi do të ishte shumë problematik. Është diçka tepër që trupi njeriu nuk ka nevojë. Në grupin shoqëror, tatuazhi të bën të veçantë dhe modern e të tjerë e të tjerë. Çfarë të mësish ti me tatuazhin pas teje? Pse është qejf të bësh tatuazh? Uaj, është pasion. Mundesh mos e pas pasjet me bën një tatuazh, është një tatuazh, edhe nëse edhe nuk bën më një tatuazh. Po unë për shembull kam pasjet, suni sa më shumë më kanë ose prish po, unë jam i kënaqur më gjatë. Mbasani është edhe të dhimbja, bën tatuazhin që punon, ka bën aja knasia, a kupton? Të dhimbja? Po të dhimbja, ka të bëj shumë më gjatë, shumë më gjatë të dhimbja. Okej. Okay. Atëherë, të qëndrojmë të dhimbja, një tatuazhët i bëni pa një pires ose një ilaq? Pa pimi, pa ilaq, pa si zha, vetëm me zirbanë që për e nga. A rinë të durojnë klientën, do më thënë, ka dhimbja? Sëpse kështë? Dhimbje ka në tatuazhë, me thënë drejtën, por aja është sa t'jenë gjithë pa në mrejnë, ku i bëndi aja është t'jenë regullë. Dhe në ma. Një figurë shumë e thjeshtë, ato që sa po bërë tani, sa shpime më këtë pasur? Me prapë si një nëmër, sa e mund të shkuar klienti? Mund të kënë të 1 milion. Në pjesë më të madhe të rasteve, tatuazhet përdoren për qëllime estetike, pa njohur simbolikën e tyre. Disa tatuazhe simbolizojnë djallin apo gjërat e tjera satanike, disa të tjera motive romantike. Ata që besojnë në astrologji vendosin simbolin e hënës apo të diellit për të qenë në ndikimin e tyre. Në Japoni tifozëve u këshillohet që tatuazhet timbulojnë, pasi në kulturën vendase tatuazhet janë të lidhura me kriminalitetin. Një prej risive të modës, 15, holli në treg 2 vjet më parë, gjinset me belt të zhvendosur, ku tatuazhe dhe piercing ishin pjesë e menys që zgjidhin persona që ndiqnin këtë modë. Me çfarë moshash punon kryesisht? Unë për çifti në rregull nuk kam çifte punuar në moshë 18 për me bani tatuazhe në diçka, kupton, tash pse është responsible si thotë që mundet për me vendos për vetin. 18 e sipër, nërë 18, që të me thona, s'ke drejtë, për me për me bëjnë i tatuar, një të qërë që i nërësa, mund të pëllohet, të qatë tjilë. Kam një për indër këtu dhe është anguar, qëfar më ke për djallit? Ja, absolutisht, nuk kam pranu vetë për vetin, se nuk paka shumë, në tani kam pëtë, po pa një mosh të rejon, pësë, sa vje që jo, a këtën se nuk ashtë të regullë dhe, se, unë për kanë shumë moshë e rejë, 5-16 vjeqë e dënë me bëa një tatuazh. Të ashtë jaj, pëse dënë me bëa e, unë më i përgjithë si vetë, pëse bëja bëjë. Paka shumë më i prejnë dhe mundë më arma në kumë, me thënë njën e ti, pëse bëja ke bëa, sa fëminja, a ku përna, është moshë e rejë. Ky i ri është vetëm 23 vjeqë. Ka pako që ka bërë këtë tatuazh me përmasa që përfshin dy shpatullat e ti. Por nuk mjaftohet me kaqë. Tregohet i gatshëm dhe i sigurt, deklaron se shumë shpejt do të ketë një tatuazh të dytë. Po ta kam bërë, unë për vetë në kam bërë tatuazh, a kupton, edhe me pas mundësi baj prapë. Nuk është se e bojnë për shkak të dimë tek si ose
dhem ose kurrisim. Për mendimin tim është është diçka fantastike, kështu si tatuazhet kanë ndonjë domethënie apo mjafton që duken bukur ato? Për mendimin tim kanë një domethënie se për shembull i piktuesi ke fiksim ti me e bon, kupton? E banë në trup me të përjetë, a kupton? Ajo është. Në shoqërinë tënde si vlerësojnë tatuazhet? Ka persona që reagojnë negativisht dhe ka nga ata që janë Ko. Ka si thonë për shembull ajo, nuk e bën zot till, por çe gjithkusht ka mendimin e vet, për mendimin tim është ajo e bukur. Tatuazhin ti kur e ke bër? Unë e kam bërë para 10 muajve. Pse zgjodha pikërisht këtë tatuazh? E zgjodha se për shembull fjala, unë e bona në zonë të vjetër, a kupton, në shkolla romake. Edhe zgjodha fjalën loju, loju do të thonë besnikëri, orzaja për shembull si nuk mund të penohet njëri, a kupton, mas 10 vjeç pse e kam bërë këtë gjë. Sa e gjonë është që metë, është gjonë kërësorë një të temë. Ka shumë të rinjë që shkruajnë emrin e të dashurës, ose janë asjeltas. Se duhet kjo, drejt e për gaburë? Mu më duhet e gaburë. Pse më në thush? Pse se përshamë mas 10 vjetë bëllasi me ta? Me të jetë me të emrin e të kuptenë i dashurës. Qa kuptimit ka aja? Dhe të me bëtë gjonë tjetër të pra. A më njërë dhe si reagon dhe i tatuazhëve tua? Më kanë pastonë përshamë si jo po pse për e banë, për kur e kanë pasi dhe me e bonës, nuk... Në të në regu, banë e qarë. Dhe është dashë një farë, përpjegje për t'ju më shumë ndje. Pa, ka shumë, pa. Apo jale faktit që je 18 vjeqë, më shumë se 18 vjeqë, në 23, pa. 23, pa. Vendos vetë për... Vendos i vetë, normal, pa. Si dhe duke një vajzë me tatuash? Shumë seksi. Okay. Pra, nëse ti do zidhje mes tre vajzëve, do zidhje ato që ka tatuash? Më ti që një të e më vaj qëfar trupit ka, qëfar ftyrit ka, së dhe më thonë që në bëllaj e keqe ka i tatuash, por tatuash i ban punë, ban i fije. Dhe në qëfar moshe njëzit duhet bëjnë tatuash? Ka një kufi moshe? Pa limit, për mënimin të moshe pa limit tatuashit. Tatuash në mund të abash të tomate si për kur do, s'ka në si. Imagino një 50 vjeqar apo 60 vjeqar që ka trup, jetë shumë të tendosur. Imagino, pëse, ka... Stajlin e vetë si këtë në vëndën, se më thonë që farë moshit keme bëtë ato është. Tendenca e tatuazheve në Shqipëri si pas profesionistëve ndryshon shumë nga ajo e vendeve të tjera. Në Shqipëri ajo qëndron tek forma artistike, tek estetikja dhe finesa. E kundër të ndodhë në Gjermani apo diku tjetër gjetë. Njerëzit anojnë tek format moderne dhe drejt formave ekstreme duke bërë tatuazh në pjesën më të madhe të trupit të tyre. Ata nuk janë të fokusuar në format të pasra apo klasike. Por ndryshe nga ne, para pëlqenjë dërthurje të motiveve popullore, të riteve apo të rëditës së vëndit të tyre, me simbole personali që kanë imaginuar apo hasur diku. Prej Shkodrit ka nërët me bënë tatuazhe, prej Tiranit. Pra vinë këtu për të bërë tatuazhe? Vinë këtu, edhe e quditin me gjithë që a shohin të. Një vini papam, bunë kjerë, e ka godit bukur, e sa i vë bukur, në të të namë njërë. Thej që ke bërë dy tatuazhe? Po. Në qëpar ke bërë konkretisht? Konkretisht vetë kam bërë dy durë, të dalë prej zemret, të ju lutë zotit, edhe të shkru me poshtë pas. Ishte ideja jote që e kërkove këtë, apo? Po, ideja jemi ishte, edhe një me keqit, e këna kompletu të dy bashkë. Varet, se nërsa një klient që vindë të në bërë bani të tatuash, nërsa i nuk ka, nuk dinë se që do me ba, por do me ba nërsa i një qa që mund të penuat e shpejt,
por vetëm unë më mesazhërua me orientu me thënë që mos bën këtë, po bën i tjetër, diçka të tillë, atë që mos më keni pënë mrapën. A ka femra që bëj tatuazh? Ka. Më thoi rase pa përmëndu ndo është a emra? Ka, ka që vjetë bëjnë të tuarë. Me që farë tribunali kërkoj ma tepër, tribal, thirët, nuk e di si e ka në Shqipë, po bardha zi përdoj ma tepër. Bardha zi, kërësisht figurat voglja, apo marim dhe guzimi të bëjnë diçkat malë? Po varën të shi se edhe të ona se sa dhënë me shpenzua, kuptet, se në është akon cifë e bënë një të qëtë malë, për në është është... A ka të bëjë vetë mundësi ekonomike, jo? Po ka të bëjë, në mërë ishi po. Ka të bëjë shumë, po jo, së po të fjale, nuk ka se do me bënë një të qëtë vogël, se ka lekën, po edhe më gënë dhe leku, janë kanë ekonomike, nërmën. Kohët e fundit nga profesionistët e tatuazheve në Shqipëri, është vënë re se para pëlqen nga klientët kryesisht shqiponja me dy krerë e flamurit shqiptar, kryqi, hëna, krishti i kryqëzuar e të tjerë. Balkani, një agjensi italiane, publikon vëzhgimin e saj mbi tatuazhet. Dominojnë motivet patriotike. Ata që njihen si body art kanë mbërritur në Shqipëri me tendencën për të realizuar tatuazhe kryesisht atletare. Nuk kërkojnë ato tribale, as emrin e të dashurit apo të dashurës, si rëndon në Evropë, por atë që është më e rëndësishme për ta dhe kombin e tyre, shqiponjën me dy krerë që është simboli shqiptarve. Eliza Dushku, aktoria shqiptare e Hollywoodit, para pak kohësh realizoi një shqiponjë në pjesën e pasme të qafës, duke e demonstruar se e bëri si simbol të atletarizmit dhe origjinës së saj shqiptare. Po cilat pjesë të trupit zgjidhen për të bërë tatuazhe? Vendet më të preferuara për meshkujt janë krahët, shpatullat, kraharori dhe qafa, ndërsa femrat preferojnë të jenë më pak ekzibicioniste, duke i bërë tatuazhet në vende më pak të dukshme deri edhe intime. Kundërshtarët e betuar të tatuazheve përpiqen të sjellin frenim për të lëkundurit duke etiketuar me radhë sëmundjet që vijnë nga kushte jo higjienike si hepatiti B dhe C, HIV, AIDS, si dhe infeksionet të lëkurës. Sa më i madh tatuazhi, aq më i madh edhe rreziku i infeksionit. A ka rrezikshmëri bërja një tatuazhi? Çfarë pasojë është mund të ketë? Në shëndetin. Që të thëmë, unë bolë kom punu në trupë temë, kom punu në tjërë, unë s'kom pas një problem. Të mund t'i në rast të tjerë zakonishme që edhe mund me pas një njëri problem, por jo se ashtë e faktume që ashtë prej kësaj gja. Mund të bënej si anonim, se bëla ka pas një problem tjetër edhe e kanë kalu ose e kanë prej të duajit. Pra në kërë pas për asë një rast? Ja, ja, nuk unë nuk kam pas. Ose infekcion ose prej të duajit? Absolut, absolutisht, asë gjë. Veglet ku i siguron mjetet e punës? Pa, i blejnë prej ashtë i marim. Pra i si dhe nga jashtë? Pa, i bjenë prej ashtë i bjenë këto. Qëfar të si e ka ato? Veglet i kanë të mira. Veglet të mira, boj ashtë dhe mirë, nuk është kategori e dytë ose tretë, mund të thonë që është e parë, lirisht. Si, boj, që e kryesorja, boj është kryesorja. Dekada më parë, disa të rinj krenoheshin me tatuazhet e tyre deri diku absurde. Një thik, një lapidar apo një femër gjysëm e zhveshur. Për shkak të cilësisë apo mungesës së anës artistike në punimet e tyre, një pjesë e këtyre të rinjve janë penduar. Por tashmë shihet jetë tepër vonë. Heqja e tyre është e dyshimt, por nga ana tjetër ka dhe një kosto shumë të lartë. Mjaft persona, edhe pse tundohen nga bërja e një tatuazhi, tërhiqen sepse nuk kanë besim tek vetja, nëse në një të ardhme nuk do të pendohen. Pëndesën mbare të shi, ka njërë që mund në mu pëndu prej tatuazhit, por ajë që punën merët, me, që banë tirve tatuazh, ajë dhëtë me prita të gjanë që mundit dikush për marë me thonë që pëndu që i kam banë ketë. Kur? Pse e thon me kaj sigurim? Pse thon se i kam një jetë forta. Un prap kam me bën, jo se kam bën këtë të pendon, por do baj prapë.
Bërja një tatuazhi është një art më vete. Kërkon durim, eksperiencë, sidomos pa gabueshmëri. Pasi në këtë pikë tatuazhi distancohet me pikturën, ku detajet e gabuara nuk mund të riparohen. Shpimet mbi lëkurë duhet të ndjekin me eksaktësi dizenjun e kërkuar nga klienti. Saktësia në dorën e keqit shihet të ketë arritur vlerësimin maksimal. Puna me tatuazhet ka ecur mbar dhe për të, përveç se pasion, është edhe një burim jetese. A shkruaj një profesion të librorës? Po, mundet me gjenë. Mune me kënë shumë, më thënë drejten, se kjo është një diqa që një profesion që Shqipëri ashtë, por edhe nuk ashtë ashtë një zhvillum sa ashtë në vendet tjera. Pra edhe njërësit janë pasinjum shumë mas tatuajë, më thënë drejten, edhe më thëmë se ashtë diqa ashtë fitim prus, ashtë. Ta punimi kështu bëmë në kohë në qëtira, po pa kushte, po a punimi pa vdekshe, punimi bukur është. Në lëkur, kja është Buffalo, blejet, mund shme përësit e lëkurën, blejet kjo. Edhe mund shme punu në të lirëshëm, a punimi pastër. A i pa, mund shme prek me dorën me pastrus, kur dushti? A është një ajta, kjo e pa vdekshëm, ku bimi fjallës. Me qëfar lëkurë është punuar? Buffalo, janë ato lupët e egra që... Ku e kini gjithu? Porositit kërë në Karolak, shumë libre porositit, shumë në me marë. Kushton shtrejt? Kushton? Pa, kjo mundet me kushtu dhe 100 euro, i kje i tash, i kje i copë. Mm-hmm. Pa, ja vlenë. Dhe me se është punuar? Kështë punuar? Pa, punim e thjeshtë, shumë me vegle primitive, me thonë drejten, nuk ka pas vegle... Ka dhe metode tjetër që punuhet kjo, po, kja është mo naturalja, si dhe i punimit. A janë të kërkuara këto punime në botë? Po, zë matë fjallë. Ta punime të çanta. Në Shqipëri nuk është fërë që e populizuarin njërzit se nuk ka këtë dhej punimit. Mune pa punime penel ose në dras, që panë me djegun, po jo këtë dhej. Sa më të ishkoj që një jetë? Vajt, unë mu më kanë lip 1.000 euro së këmë lanë. Lidhur me profesionin e ti, shpesh para gjykohet. Është koshind për kontrastet e klimës o opinioneve që e rrethojnë, por nuk shqetësohet shumë. Jo rallëherë gjërat e reja ndryshe nga e përgjithshmja, paragjykohen negativisht nga mentaliteti jo progresiv. Teorikisht dhe praktikisht, ky është një fenomen i njohur në shoqërinë tonë, një realitet. A një gjatë që i ka rrjedhë atinë nga zemra, ja kushtu e saj gjatë, punën e banë me cilësi shumë mirë, gjanat që i krejën i krejën papa me fantazina. Është një njeri shumë i rregull, ndaq familjar, ndaq për punë, ndaq për shoqësi, ndaq për çfarë dush. Ky dhe kia kupton nuk bërzit asen, shikon punën e vet, vjen këtu punën, edhe mo distancën e vet. U flas gjithmonë me nimin tim. Për tatuazhin nuk e vën kush kusht, pas esencenit. Për çfarë ky i del zot punës, domethënë, tamam se jam i del zot punës. Tatuazh në bunker apo bunker tatuazh. Efekti është i një llojit. Të gjithë përfundojnë në të njëjtin rezultat. Krijim unikal, mjaft origjinal. Për herë të parë arrim të buzëqeshim një kujtimi të hidhur. Dikur këta bunker u ndërtuan për të luftuar armikun inekzistent. E kujt do të kishte shkuar në mendje se mund të kthehej në një objekt të dobishëm pas vite të tëra heshtje dhe braktisjeje. Heshtje dhe braktisje. Të dyja rrezikohen nga aftësitë e mrekullueshme të mendjes njerëzore. Praktika ka provuar se aftësitë nuk varen vetëm nga studimet e shumta, por edhe eksperiencat individuale, të mira apo të këqija qofshin. Në vorbullën e jetës, njerëzit mbijetojnë në saj të pasioneve, për kushtimit dhe zotësisë për ta kthyer realitetin në shërbim të nevojave të tij.
Në këtë kundërshtrim, edhe keqi ndihet i realizuar. Ah, po, tatuazh? E ke menduar mirë? Okej, mund të realizoj.